Pamë dhe votën të premtoj që aneksin do të lyë e unë dhe do vide për meremetja të hënën. Jorgo, efika, efika. Të dapume. Në gjohë, Thanas, në fillim e la me 20 euro metri katror, ty ma bëre me 13 e unë nuk të thash asë një gjë. Tani unë dua lekët një për një, sepse do i këtë në gjithë Kilimanjarun. Më vjen keq, po jam elektricist laj, nuk votoj unë. Do të pendohë shumë, bërë mëndë, bërë mëndë të gjithë.